Moje je dali. Adesso gente adesso gente se no adesso You be football, they love it. You be football, they love it. You be football, they love it. Школа е футболит Суарека. Клуби футболистик Теута. Школа е футболит Таленти. Школа е футболит Суперспорт. Школа е футболит Урбано. На турнеуне трет мбаркам твар Рилиндја кец танамен дюмени за теня.
klubi futbolistik Feronikeli. Futbolistik Preševa. Ljubi futbolistik Podujeva. Mir presim klubin futbolistik Ulpijana. Tani vjen me rad pro futbol. Në këtë 22 vjetor të çlirimit të Prishtinës, në kujtim dhe nderim të gjithë dëshmorëve e martirëve për liri, ju lutem të mbajmë një minutë heshtje. Lavdi. I nderuar përfaqësues i Ministrisë së Sportit, Zotri Fitim Arifi. I nderuar përfaqësues i Federatës së Futbollit të Kosovës, Zotri Ardian Luvnica. I nderuar përfaqësues i Komunës së Prishtinës, Zotri Kushtrim Mushica. I nderuar sekretar i lidhjes rajonale të futbollit, Zotri Fatos Hoxha. I nderuar përfaqësues i familjes Haradinaj, Zotri Daud Haradinaj. Të nderuar përfaqësues të familjes Pajazite, Zotri Ekrem Pajazite. I nderuar përfaqësues
i kompani Suhila Segivova, zotri Nejat Bajrami. Të nderuar përfaqësues të gjitha klubeve e shkollave të futbollit, të nderuar familjar, e mbi të gjitha shumë të nderuar futbollistë të vegjël që jeni ardhmja e futbollit të Kosovës. Në këtë 22 vjetor të çlirimit të kryeqytetit, duke kujtuar sakrificën dhe vuajtjet për liri, shikojmë ka ardhmja e ëndrave të këtyre futbolldashësve të talentuar fëmijë, me urimin që ardhmja tyre të jetë për plot suksese, shëndet dhe dashuri. Gjithë çka bëhet në botë futbolli, të mos jetë një mundësi e paarritshme për të shprehur gjithë talentin, pasionin e dashurinë për futbollin edhe fëmijët e vendit tonë. Nuk duhet të ndaloni së sjellari që të jeni në pjedestalin e më të mirëve në çdo vend dhe gar ku jeni. Të gjithë turnet, si që kemi deklaruar, turneun e tre tradicional e mbarkën parë, ja dedikuen çlirimit të Prishtinës. Për admirimi klubit, do të jetë në limitet e mundësive për të promovuar futbolin Në vlerësimin e këtyre fëmijëve të cilët do ta shprehin nëpërmjet futbollit sot. Departamenti i sportit përshëndet klubin futbollist tek Rilindja organizatorët dhe ju përgëzon për këtë organizim të tillë. Ju urojmë që ky turnir të jetë fair play dhe të zhvillohet në frymën sportive. Ju faleminderit zotri Ufite Marifi. Tani kam derin që për një fjallë rasti të ftoj përfaqësuesin e komunës së Prishtinës, zotriun Kushtrim Mushica. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje një magve që sot do të na performojnë dhe gjithë të pranishme. Këtë ditë do të thotë sot 22 vjetë, shlirimit ishte dita e dytë e shlirimit Prishtinës. Në fakt, unë këtë ditë e kujtoj dhe këtë kujtoj do të thotë takimin e parë me stadiumin e Prishtinës tashmë Fadil Vokrit. Atë ditë e kemi thyrë, ndoshta dhunë shumë i mihin atë stadium sepse për shumë vite na është ndalu të jemi prezent në stadium. Pra me këtë dua të regoj pasionin që kemi pas me gjitha të të rinjë të Prishtinës. Pra sot në këtë dit, ju mund të zhvilloni futbol në të gjitha fushët në teritorin e Kosovës dhe gjithë talentin mund të regoni lirëshëm. Pra, une ju uraj sukses, një turne dhe një futbol të bukur, ju uraj sukseset të gjithëve. Amirë. Ju faleminderit. Tani jemi të nderuar e krenar që në mesin ton i kemi edhe përfaqësuesit e disa prej familjeve më të dëshmuara, familja Aradinaj e Pajaziti. Një duar trokitje të madhe për kontributin e tyre për liri. Ftoj për një fjallë rasti zotrion Daud Haradinaj. Shumë urime dita e shlirimit, 33 suksese, Kosova për dëshmonë që ka talent dhaj gjithkon në botë, e sot keni me dëshmu edhe ju se ju një talent të arshëm që keni me përfaqësu Kosovën në arenën ndërkombëtare. Urime klubit Rilindja, urime gjithë juve, urime dita e shlirimit. Ju faleminderit zotri Haradinaj. Kishim kënaqësinë që këtë turnet të kishim partneritet të shkëlqyer me dy kompani prestigjioze në fushën e sportit. Uhila Segivovas, Meselina Ferizaj dhe kompanin Shaf
me përfaqësinë në fushë Kosovë. Ju falemderit shumë për kontributin tuaj. Tani për një fjallë rasti, ftoj përfaqësuesin e kompanisë Uhila Segivova, zotrin Miran Shehu. Fillimisht përshëndesim pjesëmarrësit e Ministrisë së Sportit, Federatën e Federatës, përfaqësuesit e dy familjeve shumë të nderuara Haradina dhe Pajaziti, njëherë pjesëmarrësit e bashkëpunëtorë, e familjarë dhe të gjitha sportista që me të vërtet të ngjallin gazëllim kur ishte. Ne falenderojmë atë zotë dhe shtëpisë të cilët na kanë dhënë mundësinë me bashkëpunu me këta për me sjellë këtë projekt kaq të suksesshëm. Gjithmonë është kënaqësi dhe ne si kompani kemi mbështetur dhe do të mbështesim gjithmonë aty ku ka projekte dhe ide për me rrit vlera të sportit, për me përkra të rinjt. Dhe vjen stor këtë harë që na bën të kënaqur dhe të na motivon që gjithmonë të përkrahim edhe më tutje të qëndrojmë ti turniri pranë. Duke dashur të falenderojmë edhe një herë për fjalën e dhënë. Atëherë përshëndetje për të gjithë musafirët, përshëndetje për të gjitha klubet të cilat na u kanë bashkangjitur në këtë turnir kaq madhështor të cilin e ka organizuar klubi futbolistik Rilindja me partnerët tonë. Fillimisht dua të ju uroj ditën e çlirimit të Prishtinës dhe mbarë Kosovës, juve fëmijë të dashur musafirë dhe gjithë Kosovës. Viti 98-99 ishte një vit historik, jo vetëm për Prishtinën, por për mbarë kombin e Kosovës. Duke kujtuar gjithmonë 14.000 martirë, 2500 dëshmorë, 1.133 fëmijë dhe endi 1.600 të pagjetur, gjithmonë u jemi mirë njerëz dhe do fikurtojmë nderë dhe krenari. Qoftë i përjetshëm kjo liri për asa do të ketë djedh në qilë dhe detë në tokë. Kështu që edhe një herë të gjithve ju uroj mirëse ardhje, mësafirëve artem, kurse klubëve suksese. Faleminderit. Faleminderit kryetar. Tani ftoj për një fjalë rasti për përfaqësuesin e lidhjes rajonale të futbollit të Kosovës, zotrin Fatos Hoxha. Kam derin që në emër të lidhjes rajonale të futbollit të Prishtinës, kryetarit zotri Ismail Ajeti, bordit të lidhjes rajonale, të përshëndes klubin e futbollit Rilindja për organizimin e këtij manifestimi mbarkombëtar me grup mosha U10 dhe U19. Gjithashtu përshëndes të pranishmit klubet dhe shkollat e futbollit me grup mosha të reja. Klubeve pjesëmarrëse, ndërsa kompania shaf 20 topa për dy skuadrat të tjera. Durimi tyre do të bëhet me short dhe ftojnë ndonjërin nga përfaqësuesit e familjes Pajaziti që të bëjë tërheqjen e shortit. Tani presim se kush do të përfitojnë nga ky short i tërhequr. Klubi futbolistik Feronikeli do të përfitoj 10 çanta. Tojmë të marim duratën. Tani bëjmë të rreqen e shortit për 20 topa të duruara nga kompania Shaf. Përfitues është klubi futbolistik Teuta. Thank you.
Kush do të jetë përfitues i 10 çantave nga ekipet tuaja, tani bëjnë tërheqjen e shortet. Është klubi futbolistik Elite. Urime, tani do bëjmë tërheqjen e shortit edhe për 10 topa. Kush do t'jetë fituese nga skuadra, të shohim. Tani e kuptuam, është klubi futbolistik Ramiz Sadiku për fituesi 10 topave. Kaste më këllushëm edhe zyrtarisht tani fillojmë turnirën. Të gjitha ekipëve pjesëmarrje ju urojmë suksese. Ju faleminderit një herë të gjithëve për pjesëmarrje. Faleminderit gjithëve, fillojmë garën. Gjilioni, Gjigondi i Kosovës dhe Super Sport nga Drenosi. Edhe njerë një dur trokitje para se të fillojnë gjithna ndeshjet një kosisht, ndeshjet zhjosi dyherë. Leonard, Leonard!
Si ekipet pjesëmorëse dhe falënderim për ta që ishin pjesëmas në këtë turnej. Në shaj falenderimi dhe kontributi për suksesin e arritur deri më tani, një herë një dhurat modeste klubi ka menduar që t'ja jap futbolistit Davud Berisha për suksesin e arritur gjatë këti turnamenti e ku do ta. E kemi nderin edhe respekti që ne mandë edhe të kryetarit klubit, po ashtu edhe asamblisës e komunës e Prishtinës Zonushës Fiknet e Beta ti e dhurojmë jetë top. Do është zotik që këj futbolist jetë e armja e dritur e Kosovës dhe na përfacej sa ma mirë tjetë e mundur. Nërëm këta minjuën, murime, shëndet dhe suksese. Sukses, shala bash kylli. Si mesi. Bravo. Ata që bona një fotot për bashkë. Ajde krajtë dhe njështë. Hadi trokë, hadi trokë. Tre, opa. Hadi, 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 Yeah!
Fillojnë përgatitjen për vendin e tretë në fushën numër 1 Elite Football. Kundër klubit futbolistik Llopi. Të meron edhe ekipin e vojzave për të artë marrë të shpërblime. Hajde, hajde ma, hajde ma shpesh, lesh. Trenera s'ka se këna kanë dështu. Sa vjetë janë? A ne, njone, se rëspojeshme. Ej, vesh më në i fërë një foto, po të? Pranesh! Për disiplinën që ki posë. Hajde mu që kema hajde të bujnë një foto me medalje. Hajde, ullë për këtë. Tonive Llopin për të marrë mirënjohje fakt medalje për ecurinë e deritashme të turneut. Vendi i katërt për kategorinë U10. Shkolla e futbollit Vigani nga Prishtina. Për gëzime për këtë ditë dhe një të trokitje i lutem. Hadi gni, Tarzan. Kto, kto? Hadi gni. O. Ja, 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 ja,
Edhe skuadrën Supersport nga Skëndera i ftojmë le ta afrojmë këtu për të marrë medalje. Hadi. A brezë. Ja. Hadi lan, hadi. Ja, skuadrë, ja, si shkos. Ja, skuadrë. Fillojmë edhe me skuadrën e Llapit një nga një për sport. Medalje dur trokitje edhe për Futbol Klub Llapi nga Fudujeva. Përgzime për Bukuroshat e Llapit. Njerët e skuadrës së Porit dëshirojnë suksese në Europe Conference League si fitues të Kupës së Kosovës. Bravo, Andy!
Hajde çomi çata të thon. Dolim të trembon pak. Tash aty ne nuk e kemi gjë. Hajde, tash ne nuk.
Të nderuar mysafir, të nderuara klube pjesëmarrëse që na nderuat, të nderuar fëmijë, yje futbollist që na keni dhuruar emocione pa fund sot, të nderuar sponsor dhe mbi të gjitha të nderuar vullnetar, staf i klubit futbollistik Rilindja, prindër, familjar e fëmijë. Mirë se erdhët në ceremoninë përmbyllëse të edicionit të tretë të Rilindja Kids Tournament 2021. Sot e kuptuam sa shumë na ka munguar normaliteti, sa na ka munguar turneu i fëmijëve, sa na kanë munguar emocionet e pamasa që vetëm krijesa më të mrekullueshme në tokë fëmijët dinë të na dhurojnë. Se pandemia na i kishte ndaluar gjitha këtu për gati 2 vite, ne duhet mos t'i harrojmë, por shmojmë çdo ditë. Sot ne pam lot të gëzimit e zemrimit, por edhe shumë bërtima, gol, sepse futbolli është lojë, pasion, shëndet, emocion, skuadër, synim gol dhe trofe. Para se të hapim ceremoninë e ndarjes së çmimeve të më të mirëve të këtij turneu, që ju kushtua 22 vjetorit të çlirimit të Prishtinës, duam të falenderojmë për partneritet kompanin Uhila Segivova me përfaqësues Nexhat Bajramin, si dhe kompanin Shaf me përfaqësues Agim Pasharada. Ju jemi me njojës e duam që bashkëpunimi ju të vazhdoj edhe më tutje. Pa haruar këtu edhe mbështetjen e Federatës së Futbollit të Kosovës, Ligës Rajonale të Futbollit në Prishtinë, Komunës së Prishtinës dhe sponsorve tjerë, Baj Prishtina, Trotek, Ivi Kreativ, Kaloja Epox, Melosi Kafe, Ujin Rugova dhe Ujin Tana. Ju jemi shumë i njës, falemderit për kontributin tuaj. Tani do tjetë mbërësira për fund, pasi që erdi momenti i ndarjes së çmimeve. Ftoj kushtrim ushicën që të ndaj shpërblimin për vendin e dytë nga grupmosha 2010. Tani kushtrim ushica do të ndaj çmimin për portierin më të dalluar nga grupmosha 2011. Portieri më i dalluar nga grupmosha 2011 në këtë turne shpallët Antin Tovërgjani nga klubi të polisit Rilindja. Shumë urime për Andinin dhe bashkë lojtarë tjerë. Do të vazhdoj me ndarjen e mirënjohjeve për referat të cilët në mënyrën më të mirë referuan ndeshjet me skuadrave performuese. Ftoj zotrin Tanush Braniqi që të ndaj mirënjohjet për referat. Këta janë referat cilët referuan gjitha ndeshjet të cilat u zhvilluan në turneun e tretë bashkëndar Çepëu po. Ai,
organizojnë edhe pak Rilindja Zotrium Fatil Gashi që të ndaj mirënjohjen për sponsorët e këtij manifestimi. Ktoj përfaqësuesin e kompanisë shaf që të merë mirënjohjen. Zotrium Bajram Krasniqi, përfaqësues i lidhjes rajonale të futbollit të Kosovës. Faleminderit. Vëç përndarja e çmimeve nga grup mosha 2011 dhe tani në mesin ton ftoj Uran Elshanin dhe Bekim Macedoncin që të ndaj çmimet për vendin e dytë nga grup mosha 2011. Çmimin për kolashënuesin më të mirë nga grup mosha 2011. Golashënuesi më i mirë nga grup mosha 2011 shpallët Art Rizani nga klubi futbollistik Ramisa Diku. Shpërblimin për lojtarin më të mirë nga grup mosha 2011. Lojtari më i mirë nga grup mosha 2011 shpallët Anes Gjoshi nga klubi futbollistik Rilindja. Me qenë se pata fatin dhe knasin edhe besoj mesin e gjithë për në burave isha e vetë mja femër, më lejoni që në mënyrën më të sinqert t'i falenderoj nga zemra në radhë të parë organizatorët e në veçanti klubin futbolistik Rilindja, të cilët me këtë organizim dëshmuan aty ku investohet në shpirt, as suksesi nuk ka se si të mungoj. Uroj që pas organizimeve tilla të kemi edhe shumë të tjera, sepse një shoqëri e shëndetshme është ajo e cila fëmijët që në moshën e re i aktivizon në lojra të ndryshme në sport. Besoj që edhe institucionet përgjegjëse e në veçanti federata të jetë syqen, sepse ky popull ka shumë talent dhe këta talent kërkojnë organizim. Pra ndaj uroj, turne të tila të shojmë edhe ditët në vazhdim e djetë moshave vetëm kurajo për para se Kosova do tjetë në mesin e të parve të UEFA. Tani do bëhet ndarja e shpërblimeve për grup mosha 2010 dhe ftoj Fatmir Zhdrillën që të ndaj çmimin për vendin e dytë nga grup mosha 2010. Vendi i dytë nga grup mosha 2010 i takon klubit futbolistik Podujeva. Tani ftoj zotrion Osman Ademi që të ndaj çmimin për portierin më të galluar
nga grup mosha 2010. Portieri më i dalluar nga grup mosha 2010. Shpallët i dalë për moku nga klubi futbolistik Shoqin Koronike. Për të ndarë çmimin e golashënuesit më të mirë nga gjenerata 2010, ftoj Fisnik Aslanin, lojtar në ekipin Hoffenheim në shtetin Gjerman dhe njëkohësisht përfaqësues i Kosovës në U21. Golashënuesi më i mirë nga grup mosha 2010, shpallët, Muhamet Kamberi nga klubi futbolistik Elite. Me radhë bëhet ndarja e shpërblimeve për lojtarin më të mirë nga grup mosha 2010. Për të ndarë këtë çmim, ftoj Shemsudin Bajramin për të shpallur lojtarin më të mirë nga grup mosha 2010. Dhe lojtari më i mirë në mesin e grup moshës 2010, shpallët Loren Morina nga klubi futbollistik. Dhe Blerim Sidiun që të ndojnë çmimin për vendin e parë në grup moshën 2010. Vendi i parë nga grup mosha 2010 i takon klubit futbolistik Feronikën. Pra ky është klubi i cili e ka zënë vendin e parë nga grup mosha 2010. Shumë suksese për juve. Futbolistik Rilindja, Femi Feza dhe Zotrion Osman Ademi për të ndarë çmimin për vendin e parë nga grup mosha 2011. Vendi i parë nga grup mosha 2011 i takon klubit futbolistik Rilindja. Rilindja, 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 Rilindja.
për të